Në kuadër të 77 vjetorit të çlirimit të vendit, autoritetet vendore si dhe përfaqësues nga shoqata e veteranëve mbajtën omazhe në mauzolumin e dëshmorëve në Durrës. Omazhe të kryen nderim të atyre që sakrifikuan jetën e tyre për lirinë e kombit. Familjet e dëshmorëve bashkë me autoritetet vendore ashtu si çdo vit nderuan me kurora lulesh dëshmorët duke i vendosur ato në shtëpinë e tyre të përjetshme në kondin e vyer të kujtesës historike. Të gjithë të pranishmit parakaluan përpara pllakave përkujtimore të heronjve dhe dëshmorëve të Durrësit për të kujtuar aktin e vyer të paraardhësve. Kjo ditë shënoi njëkohësisht dhe inaugurimin e sheshit me emrin Gjorgji Ziu, dëshmori i cili u vetfrijua në moshë fare të re në emër të lirisë. Inaugurimi i sheshit u bë me pjesëmarrjen e ministres Milva Ekonomi dhe familjarëve të atletarit Gjorgji Ziu. Kryetari i shoqatës së veteranëve Edmond Agolli u shpreh se është një rast i veçantë edhe për organizatën e dëshmorëve të atletut që vuajë emrin Gjorgji Ziu këtij sheshi. Është një rast i veçantë edhe për organizatën e dëshmorëve të atheut, që vu emri Gjorgji Ziu këtij sheshi. Dhe kjo është kontributi i gjithëve. Duke përfituar nga rasti, duhet falenderoj kryetaren e bashkisë, prefektin, edhe shumë njerëz të tjerë që kanë kontribuar në realizimin e kësaj. Është tash mund ta quajmë edhe të vonuar, po mjafton që e riparuam këtë gabim të bërë ndër vite dhe mendoj që ai e meritonte për të qenë dëshmor i qytetit Durrësit. Në ceremoni mungonte kryetaria e emëruar e Bashkisë së Durrësit Emiriana Saku, e cila po merr pjesë në samitin e kryetarëve të bashkive të rajonit të Ballkanit që po mbahet në Stamboll, Turqi. Never saw.